një moment, Gjoni, kur ishe pjesë dhe shtëpise dhe të shohim, kemi pa në mëngjes në bar, ku performoje me kamerat e Big Brother? A ishte një strategji marketiku? Jo, qëre, unë e zakonisht gjithmonë me gjithë mazaj. E bëj edhe një të private, edhe aty e kom bo, po aty kishtë dhe kamera, edhe do të thotë, nuk ka qenë strategji. Si do mos ditën e parë, kërë kom njume, kam pojsh të kujtë, aty e më konë shumë i dhënë shumë. Po zakonisht unë e gjithmonë këndoj, gjithë moment një të stemë me këndoj, apo ku pëtën. Po veç gjithë ajo veshje Gjoni në orët e heshme të mëngjesit, ishte pak egzageruar. Pa, po më ndonë, beson që unë i kam posë dikun janë njësin e 10 veshje me veti, që janë kontë me nu me dej, në fund më konë ka një ditë një veshje. E atë ditë e vendosa vetëm atë veshje, do të. Gjoni, a i ki pritë që publiku ka me të pritë ka